se një tjetra mira ishte, por kjo tjetra kishte ca sumët e vogla tamam si puna, ke pasur të budingun që i bje me shpirë, dorë që i apo të televizën. O, që jam modrën kjo dhe pashje e kështu, dhe mu dhe hendë dhe mu. Qa kam dhe mu? Gotë, është gotë. Që jam modrën kjo dhe cica vogël, me rali dhe mu si top tenisi. Ma kështë morë një qikë shtremë, dhe më dhëmë të mështë jetë osilurët e nëndecëve. Pjellja arushës, a i barku bugur, a i barku lezeqëm. Dhe më dhëmë si zbicët e vile zogut, që zbicëm e të patrë. E sume lezeqëme, a i barku bugur. Mashallah, mashallah. E qia modrën pjellë dhe shumë, një kire gjysë ven pjellën dhe shumë të cizët dhe tuje. Për zotën, pëse marja turinit të thera pjellën, për tas me të modhe, me e zë se vdikja.